unë aktualisht ndodhe në Belgjik, problemi është në Shqipëri, do më thonë dhjetë që pengesa e qiklizmit është presidenti, Skënder Anxhaku. Qëfar pengeset të rasil ty? Si që qëmë në qiklizm, shkopi në përrota që si e si mja shkatru karjerën një sportisti. Aktualisht ti je sportisti më elitar i qiklizmit. Gati 16 vjeç që merrem me sportin e qiklizmit, jam 6 vjet kampion Shqipërie, fitues i Turi Shqipërisë, edhe një vit kam qenë kampion Ballkani. Degradimi i qiklizmit që ka ardhur nga ai person, un sot nuk kam konkurrencë në Shqipëri. Ai lloj njeriu e ka bëu gjithmonë. Prej 23 vitesh që ka ardhur në postin president federate, e ka bëu dhe me kampion të mëdhej më përpara si me Besnik Musajn, me Paljon Zarkën, me Joni Toskën, me Leonard Zenelin, dhe më thënë një qiklist nga Durrësi, me Besmir Banushin, me Shpat Karajn. Ta njësë fundmi e ka njësë me mu. Kur këm bërë kërkesën me marë pjesë me ekipin Belk, nuk më aprovoj, nuk më pranoj, nuk lejohesh me marë pjesë me ekipet me ekipin tatë, me ekipin tuj. Ke biseduar me presidentin? Kam bisedu diku në janar, edhe më ka thonë, ne duhet ta fitojmë me pa tjetër turin e Shqipërisë. Pse? Sepse në qoftë se ne e fitojmë turin e Shqipërisë si kombëtare, ai merr shpërblim nga ministria, por shpërblimi shkon në xhepin atij, jo për sportistat, sepse e fituam ne vjet zero. 16 vjet shfrytëzohem dhe kur nuk marr ne një shpërblim të duhur. Nuk është fajë. Insiston ti është që unë nuk shpërblem në Shqipëri. Jam kampion në disa të herë, dhe nuk shpërblem. Po, është, ka drejtë, po, e thënë në dhu, ka drejtë, ka dhe kampion Shqipërije. Por, e diti se shkruat aty, që du të gjera për bashkia. Jo, dole kampion i kampionatit kombëtare. 16 vjetë si që unë bëj sport, a i loj njeriu, presidenti federatës me bullizon, me ofendon, i trash, nga mënyrat më të ndryshme. Nga këtu shkurtër e poshtë i heq kapelin. Nga këtu e lart e xherr. Është sportist i fortë. Është ofendim, është ofendim. Jo, nuk është ofendim, pa e kam thënë sy unë kanë. Po është si, po është ofendim. Zoti Besnik Musaj, sa herë ke dalë kampion? 7 herë, nga 95 deri në 2001, 7 vjetë rresht. Para pak ditësh ne transmetuam një intervistë qiklistit aktual. Zoti Ilber, na përmëndi edhe emrin tënë. Nga 2001 deri në 2023 që jemi ne aktualisht, të njëta ka probleme qiklizm shqiptar? Bëhet fjalë për presidentin e federatës, besoj, Skënder Anxhakun, që vazhdon sulmon kampionët dhe sportistët cilësor shqiptar. Ilberi nuk është as i parë as i fundit. Të gjithë kampionët që nga viti 2000 kur Skënder Anxhaku është bërë president janë luftuar. Pse? Sepse atë federata i ka kthyer mbasi 23 vjetësh është bërë prona private e Skënder Anxhakut. Ka pasur shumë gjëra që sot janë harruar, rrëmbim personi nga Skënder Anxhaku, mbylljen servis, fut rrafi me dhunë sportistit. Këtë do ty personalisht? Mua personalisht, vitin 2002. Në 2002 ju keni qenë kampion i Shqipërisë. Po, gjatë protestës që organizua nga gjithë ekipi kombëtar, policia më arrestoi mua dhe më mbrapa arritën ti 2 orë më mbrapa nisjes turit, arritën ti çojnë ciklistat në start që të vazhdonin garën, po nuk këto janë gjëra që janë nga e kaluara dhe nuk kishte themi një shtet solid. Sot që mendohet që ka një shtet solid, pyetja është pse mas 23 vjetësh që dikush është në pushtet. Kjo zallamahi mjafton. Përmendë historinë tënde personale, më the që për rrëmbim, dhunë, ushtrim dhune, kërcënime. Po, kjo ka ndodhur nga i njëjti emër dhe problemi nga Skënder Anxhaku. Personalisht presidenti aktual, që është e quan vetëm president, se për mua është ai është i jashtëligjshëm. Por gjithë ciklistët e tjerë që kanë ndjekur, me i thel, gjithë sportistat elitar, kanë qenë prej të njëjtit kërcënim. Biles dikur i thotë me burrit, derisa do ja bëj si Besnik Musajt. Pse? Se Besnik Musajt në ca vendime këshu, si byroja politike, i ndërpritet rroga Besnik Musajt. Ndalohet Besnik Musajt marri pjesë për garën ndërkombëtare. E treta, ndalohet Besnik Musajt të afrohet në çdo eveniment, ke federata qiklizmit apo çdo eveniment. Qiklizmi shqiptar për mua është si diçka e vdekur, ose një i smur që rri në spital dhe mbahet me serum vetëm për të krijuar një fasadë që këtu ka qiklizëm, sepse sportistët pavarësisht se ne kemi shumë sportistë, sportistat mirë nuk kanë asnjë lloj shanse që të kenë sukses. Nuk ka gara, janë mbyllur aktivitetet me fjalë ndërkombëtare për ekipin kombëtar. Bën një tur që e organizon me të hujt, okay. Propaganda është që ja shife, kemi gjithë ata ciklistat huaj që vinë na bëjnë turin Shqipërisë. Turin Shqipërisë. Ku janë ciklistët shqiptarë në këtë tur?
Pra gjithë fondet që ministria jep për ciklizmin shkarkohen në për këto ture dhe gara një ditore që janë shumë të pakta dhe ekip kombëtar nuk ka tamam që të shkojë jashtë në aktivitete. Në momentin që duhet që ekipi kombëtar të shkojë jashtë, mblidhen ciklistët si Ylberi që i kanë shpëtuar kësaj rrjetës që ka krijuar këtu Federata Shqiptare, ka fituar popularitet në Belgjikë. Dhe aty duhet një sportist i tillë që thotë ja, puna ime. Gjithë këto talente janë shkatruar në vend që të bëhet një bërtham ekipi kombëtar. Pse? Sepse federata punon vetëm për interesin personal të dikujt. Sot sportisti më elitar që ai me sa dëgjova e kërkon që ta marrin kombëtare, nuk ka një rrog nga federata. Jemi në 2023-shin, sot është mbyllur ekipi i Shkodrës. Pse është mbyllur ekipi i Shkodrës? Djepi ciklizmit shqiptar. Ylberi do të garojë në turin e Shqipërisë me skuadrën e vet, skuadrën belge. Ndërkohë që federata e detyrojnë që duhet të vish me patjetër në kombëtare ose duhet të vish patjetër me ekipin kombëtar. Ekipi kombëtar ku do garojë në këtë rast? Ky është një tur Shqipërie ku gjithë ekipet vinë si ekipet, dhe jo si ekipe kombëtare, sepse një ekip kombëtar përfaqësohet në një garë që ka vetëm ekipe kombëtare, për shembull kampionate botërore, europiane, lëra ballkanike, ku merr pjesë me ekipin kombëtar. Ke dëgjuar ndonjëherë që skuadra italiane të marrë pjesë me ekip kombëtar në Giro d'Italia apo skuadra franceze? Për çfarë duhet vit garojë kur ana financiare aty jepet nga ai ekip me cilin ai do të garojë? E para dhe e dyta është një tur. Nuk është garë ndërkombëtare që duhet paraqitesh si komb. Nuk e di se ku e logjikojnë ata të sensin e duhet vish me kombëtarin ose nuk lejoj. Po normalisht Ylberi është viktima e radhës federatës. Se gjitha kjo? Sepse për federatën, se presidentin kryesisht, në momentin që dikush krijon një emër të madh, ai mund të kthehet problem nesër për pozitën që ai ka. 23 vjet në njëta gjë, 23 vjet në atë vend, ata janë bërë aq arrogant sa nuk duan ditë se mbi këshkelin. Është turp që përmendet emri Ylberi dhe thot ai Messi e poshtë, Messi e lartë, siç ka përmendë shumë ciklistë të tjerë. Pra të gjithë sportistat e elitar, pra ata janë Messi e poshtë, Messi e lartë. Si ta shkrim këtë fond shtetit ja heqim ciklistave nga rrogat që mos kenë asnjë lloj stimuli, se sot nuk ka stimul për ata që fillojnë ciklizëm, nuk ka stimul, nuk ka rroga, nuk ka asgjë. Kan krijuar një këshillën drikullash aty, që ndoshta mbështetet nga një pjesë aparatçikëve të ministrisë, edhe për ndonjë votë që mundoi kryetari i Komitetit Olimpik, se nuk besoj se kryetari i Komitetit Olimpik ka një lidhje me Anxhakun. Thjesht, kur vjen që federata do votojnë për kryetarin e Komitetit Olimpik, duhet i votë dhe ajtë se po e mbështesim i qikët. Mendoj se situata shumë e keqë se çka qenë dikur. Ka pasur shumë talente Shqipëria gjatë kësaj kohe që janë shkatruar nga ky person, janë shkatruar. Sporti ciklizmit ka vdekur nga kjo situatë gjatë gjendjes në serumin e Anxhakut.